E pashtruar me gropa dhe pa trotuare, kjo është rruga e lagjes SMT në Gjirokastër. Gjatë verës, pluhuri rëndon situatën, ndërsa banorët kërkojnë të revoltuar një zgjidhje. Shumë e vështirë. Na mbyti pluhuri në ratë parë. Na mbyti pluhuri. Shikoj rrugu, nuk u kalojmë doti. Si të kalojmë, nuk u kalojmë. Atje poshtë është më mirë, këtu është më keq. Dimrit rrugët bën të pakalueshme nga uji dhe balta. Kur bie shi, këtu kalon si prua. Nuk ke ku kalon, do të marrësh çizme të kalosh në rrugë. Banorët thonë se pushtetarët u premtojnë rrugën sa herë ka zgjedhje, por askush nuk ka vënë dorë prej 30 vitesh. Dhe vajti vite që do vim, do ta bëjmë, sa marrin votat dhe as e bëjmë, në nënvlerësim sa s'ka më. Vina na preferoj dhe na respektojnë gjoja, kur vinë që marrin not, ato votat. Vajti vite që është bërë këshu edhe, nuk e di se kur do marrin masa bashkia. Janë rreth 150 familje që jetojnë në këtë lagje, ndërsa për bashkinë e drejtuar nga Flamur Golemi, thonë se nuk ka kryer asnjë investim.